Të njëjtën në parlament, deputetët i pret sërish ligji për magjistratët. Opozita e kundërshton, ndërsa mazhoranca shtrin dorën për t'u bashkuar në 84 votëshin. Në mosdakurcinë e politikës ka sot dhe një palë të tretë, Bashkimi Evropian, i ardhur në Tiranë për të nisur procesin e screening për fazën përgatitore të çeljes së negociatave me Shqipërinë. Eurokomisioneri Johanesan apeloi për përgjegjshmëri të opozitës që të mos lërë vakum në organet e drejtësisë kur kokat po i pret vettingu ditë pas dite. Parlamenti duhet ta amendojë ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, në mënyrë që shkolla magjistraturës të rrisë numrin e studentëve. Do të ishte e çuditshme që se rezultati një procesi të suksesshëm vettingu, ju të hasni në një situatë ku të mos keni gjyqtar kompetent. Kjo do të ishte vërtet shkatërrimtare. Zyrtari i lartë evropian qartësoi çdo dyshim mbi mundësinë e shtimit të kushteve të Shqipërisë përpara se bëhet të hap dyert. Nuk po fusim asnjë kusht të ri. Ajo që ne po bëjmë është një proces që është zhvilluar me çdo vend tjetër kandidat. Në fillim të këtij procesi, ne duhet të identifikojmë se ku qëndron vendi me legjislacionin e vet, krahasuar me atë të Bashkimit Evropian. Duke e vendosur qeverinë shqiptare përballë një sfide të madhe, Han kërkon që çdo moment që kalon, të gjejë ekzekutivin në krye të detyrës. Kjo është arsye që unë jam këtu që në Korrik dhe nuk prita deri në shtator. Dikush mund të kishte thënë të marrin fryme, të bëjmë pak pushim e nisin në shtator. Jo, mos humbisni asnjë ditë. Nisini sa më shpejt. Njerëzit janë me pushime, jo institucionet. Çka tha zoti Han apo edhe rekomandimet e Këshillit? Rama thotë se i ka lexuar rresht më rresht dhe detyrat deri në qershorin tjetër i ka të qarta. Madje përpara zgjedhjeve të ardhshme, mazhoranca, shtoi Rama, do të jetë e gatshme t'i ofrojë opozitës dhe një paketë me propozime dhe se për negociata duhet të hiqen barriera ndarëse për ta bërë politikën një dhe bashk. Shumë shpejt do të paraqesim një platformë propozimesh për bashkëpunim me opozitën. Do të kërkojmë angazhimin e opozitës pa kërkuar dhe pa pretenduar për asnjë çast që opozita të lërë më njëan betejën e saj politike ashtu siç ajo e mendon në drejtën e saj, por duke pretenduar që në këtë proces Shqipëria të jetë para dhe pastaj interesat e partive dhe dinamikat e betejës politike të vinë më pas. Po nga tryeza me Han, Rama njoftoi se përveç Ditmir Bushatit, që do bëj drejtimin politik, do ketë dhe një koordinator teknik, që do drejtohet nga zëvendës ministri i jashtëm. Financat, shtoi Rama, nuk do të përbëjnë problem. Dhe si për të tensionuar situatën, Rama nuk heq dorë nga batutat. Duke uruar që na jetë falendërues për gjithë të shi që e solëm mbi Shqipëri me rastin e vizitës ti. Dielli ka dalë tashmë dhe kjo është saktësisht ajo çfarë duam të shohim. Megjithatë, është nevojshme të kemi shi her pas here për të pastruar gjërat.